Kina ka përtëditur objektivat për rritjen ekonomike për 7.5% si dhe zbuloj planet për rritjen e bugjetit të sajtë mbrojtjes me 12.2% tek sa ka njësur seansa e përvitshme bugjetore parlamentare në Pekin. Qështje si lufta ndaj korupcionit dhe mjedisi e gjithashtu në agent në Kongresin Kombëtar Popullor. Ndërkohë që nuk pritet ligje të reja apo amendime ligjore për gjatë këtij viti, seanca do të theksoj gjithashtu disa prej prioriteteve të qeverisë për 2014-ën. Kongresi shënon gjithashtu një vjetorin që kur Xi Jinping u konfirmua si president i vendit. Takimi dhjetëditori rreth 3000 ligjvendësve nga delegacionet anëmbankinës nisë të mërkurën. Kina e përshkruan Kongresin Kombëtar Popullor si organin më të lartë të pushtetit qendror të vendit. Gjithsesi në praktikë ai konsiderohet përgjithsisht si një vul gome e Partisë Komuniste në pushtet. Kryeministri Li Keqiang prezantoi një raport pune ku nënvizoi objektivat për ekonominë e Kinës këtë vit. Ai thekson se problemet rrënjosur rallthell e rrethojnë Kinën dhe se rregullimet e dhimbshme strukturore janë të nevojshme për të bërë për zhvillimin e mëtejshëm të shtetit. Sipas fjalimit të tij, qeveria do të synojë të mbajë inflacionin në nivelin 3.5%, ndërkohë rritja e buxhetit ushtarak vjen në vazhdim të tensioneve mes Kinës dhe disa prefqinjve të saj, përfshi Japoninë dhe Filipinet, për shkak të territoreve të diskutueshme mes tyre.